Ndërkohë, COVID-19 duket se nuk ka kursyer askënd, asnjërin kategori edhe kur bëhet fjalë as për grupmosha, sepse këto janë tezat të cilat tashmë janë rrëzuar. Megjithatë, ne do të mbetemi në Kosovë, nga ku e kemi nisur edhe raportimin me shifrat e përditësuara. Do të jetë doktori Valbon Krasniqi, i cili do të na japi një ide më të qartë për situatën e orëve të fundit dhe është pikërisht nga klinika infektive e Prishtinës, aty ku po trajton dhe po kujdeset për pacientët. Doktor Krasniqi, mirëmbrëma, ju falenderoj shumë që jeni ndarë për pak minuta nga shërbimi për të na dhënë situatën e orëve të fundit në Kosovë. Mirëmbrëma, përshëndetje edhe për ju edhe Shqipërinë. Çfarë mund themi për trendin e ditëve të fundit, doktor? Nga e diela kemi marrë sinjale as pak pozitive nga Kosova dhe kam fjalën për një rritje eksponenciale të numrave, sidomos 79 të identifikuar në një ditë, edhe një ritëm i cili është konfirmuar edhe në ditët e fundit. Ndërkohë, për viktima, çfarë mund të më thoni për të hospitalizuar çfarë, sepse duket sikur aty qëndron balanca e cila tregon për lakoren e Kosovës? Po, në fakt unë dëgjova me kujdes statistikat e juaja dhe fatkeqësisht do të shtoj edhe një të vdekur gjatë ditës së sotme. Diku në orët e pasdites, infeksionet me Covid nuk arriti të mbijetoj edhe një grua e moshës 71 vjeçare nga komuna e Vushtrisë, e cila në klinikë ishte spitalizuar para 11-12 dite me datën 5 aksesh të këtij muaji dhe ishte duke marrë shërbime në kujdesin intensiv, çka çon numrin total në 90 të vdekur nga koronavirusi tani në Kosovë. Po ashtu dje për herë të parë ne kemi shënuar edhe një rast shtatzën që ka rezultuar me pozitiv dhe është duke u trajtuar në repartin intensiv të klinikës sonë në gjendje mjaft të rëndë, së bashku dhe me 2 pacientë të tjerë që vazhdojnë të mbeten në gjendje kritike. Ndërkohë ashtu siç e thatë ju, kemi 63 për momentin në klinikë, ndërkohë që kemi edhe 10 të tjerë me oksigjenoterapi, por që janë në gjendje më të çndrueshme përjashtim këtyre që kemi në repartin intensiv dhe që janë në gjendje të rëndë. Është mëse e qartë tani që ne kemi hyrë në këtë fazën e rritjes eksponenciale, ne kemi këtë javën e fundit numër më të madh të diagnostikuar me koronavirus, mirë po ne kemi një ankesë në aspektin e bërjes së testeve në numër të madh. Siç duket, institucionet shëndetësore, ministria nuk ka arritur me kohë të sigurojë sasi të mjaftueshme të testeve dhe jemi jashtëzakonisht të kufizuar me teste. Prandaj si klinicist ne mendojmë që mund të jetë numri shumë i madh në nivel vendit, por që nuk po arrim mbase të konfirmojmë përmes ekzaminimit mikrobiologjik. Ajo që bie në sy këtë javën e fundit është se pacientët është rritur po ashtu edhe numri pacientëve të cilët vinë në klinikë me simptoma të sëmundjes dhe atë me simptoma se forma të rënda të sëmundjes. Derisa javën e kaluar ne kishim mesatarisht 30 deri në 40 pacientë të shtrirë në klinikë që kërkonin trajtim spitalor, tani ne kemi një numër prej 55 deri në 63 persona që vazhdimisht janë të shtrirë në klinikë dhe që kërkojnë trajtim spitalor. Doktor, duket sikur situata me testimet në Kosovë ka ndryshuar, pra është agravuar duke u rritur edhe numri të prekurve. Fillimisht u fol për kapacitetet mjaftueshme, disa të shtuara, disa ndihma të cilat kanë ardhur, duket se tashmë po më flisni për mungesa të dukshme dhe kjo në raport me personat simptomatik të cilët po paraqiten në qendrat tuaja spitalore. A keni paraqitur këtë kërkesë edhe tek ministria e cila para pak ditësh na tha se situata me kapacitetet është në rregull dhe ato i kanë në dispozicion të paktën për kurbën aktuale që ju dispononit? Në fakt, ne jemi klinicist këtu dhe unë po i referohem deklaratave pikërisht të personave zyrtar nga Ministria e Shëndetësisë dhe të personave po ashtu zyrtar nga ana e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, të cilët në deklaratat e tyre publike treguan se megjithatë nuk kanë sasi të mjaftueshme të testeve. Sidoqoftë, pa marrë parasysh numrin e testeve që po bëhet, ne jemi klinicist dhe ne presim pacientët të cilët vinë me simptome të rënda të sëmundjes të cilët kanë nevojë për trajtim spitalor. Që nga fillimi i epidemisë, ne kemi trajtuar afër 100 pacientë në klinikën tonë, pra nga 420 e sa është numri të konfirmuarve tani në nivel vendi, diku 1/4 e tyre kanë pas nevojë për trajtim spitalor, që prafërsisht janë statistikat të njëjta sikurse në vendet e tjera, pra 20 deri 25% po zhvillojnë sëmundjen dhe po kërkojnë trajtim spitalor. Doktor, nëse po më flisni aktualisht për testet të pamjaftueshme, sa është numri i testeve, numri mesatar i atyre që kryen brenda një dite në Kosovë? Po me përjashtim të asaj dite kur dolën 79 teste pozitive, ditëve tjera sillen nga 150 deri në 200 prafërsisht këtë javën e fundit.
ndonjëherë pak më shumë se 200, por jo kështu në mënyrë kontinuele një numër i madh i testeve që bëhen. Doktor, kur më folët për rastet kritike në Kosovë, më përmendet edhe një grua shtatzane e cila tashmë është në gjendje kritike për jetën, pra gjithashtu e prekur nga COVID-19. Në fazat e para u duk sikur ato nuk kishin një kategori e rrezikuar, gjë që tashmë është rrëzuar. Vetëm një javë më parë është raportuar një viktim 26 vjeçare nga Tetova. Çfarë mund themi më shumë për raste si këto? Megjithatë këtu vazhdojnë të mbesin raste të rralla, ne i quajmë sporadike, por edhe një gjë shumë interesante dhe ne do ta diskutojmë bashkë edhe me kolegët tanë në Shqipëri dhe në vendet e tjera. Shtatzëna cila rezultoi pozitiv 2 herë kishte rezultuar negativ në strishën nazofaringeale, ato që bën të zakonshme, mirë po për shkak të ndryshimeve dhe për shkak të dyshimeve të vazhdueshëm të klinicistëve, insistuam që të merret strishën nga tubusi, me qenë se ishte e infektuar dhe rezultoi pozitiv. Dhe tani ne nga sot në qendër klinike universitare kemi futur si rekomandim që të gjithë personat të cilët eventualisht janë të lidhur për aparate respirator, pra janë të intubuar dhe dyshohet për COVID infekcion, strishët të merren nga tubusi, pasi mundësia e saktësisë së analizës rritet shumë dhe shumë e lartë se sa ajo kur merret nga një tampon nga gryka ose nga hunda. Pra, ky është marzhi i gabimit që mund të bëhet dhe prandaj ndoshta do duhet verifikohen në 2-3 faza pacientë të tillë. Po, sigurisht ne kishim këtë rast, domethënë edhe pse rezultoi 2 herë negativ tamponi i grykës dhe hundës, u insistua që të merret dhe të nesërmen strisha e cila u mor nga tubusi i rrugëve respiratore rezultoi pozitiv dhe u konfirmua infeksioni me COVID. Doktor, për raste si këto, a kemi një shpjegim se çfarë ndodh me gjendjen e foshnjës ndërkohë? Ne jemi sinqert, nuk kemi ndonjë përvojë lidhur me këtë. Megjithatë jemi në konsultim me ginekologët obstetër, nesër do të bëhet një konzilium dhe do të vendoset se si do të ecet me tutje. Për fat mirë tani për tani sipas raportit të ginekologëve foshnja është mirë, ndërkohë që ajo që kemi lexuar, që kemi parë në studimet e vendeve të tjera, është thënë që virusi nuk është gjetur në lëngën amniotik dhe në as në kordonin umbilikal, që ka një farë mënyre siguron që mbasi virusi nuk mund të transmetohet në foshnjë. Megjithatë, kjo është për gratë shtatzënat që janë në gjendje të mirë, pra në gjendje të përgjithshme të mirë dhe që përballojnë infeksionin mirë, por mbase nuk e dim se si do të ecë puna, si do të zhvillojë dinamika e smundjes pasi pacientën e kemi në gjendje të rëndë. Doktor, nga e mërkura, qytetarët e Kosovës tashmë janë pothuajse krejtësisht izoluar me vetëm 1 orë e gjysmë mundësi lëvizje në ditë, dhe kjo për shkak të vatrave të reja dhe shtimit eksponencial të numrave. Çfarë mund të më thoni për qytetet ku ka pasur një rritje të konsiderueshme? Ka qenë mobiliteti i pakët i njerëzve apo vatrat e infeksionit kanë qenë aty dhe nuk kanë qenë të gjurmuara? Në fakt, deri javën e kaluar, ne kemi parë një transmetim të tepër ndërfamiljar, pra kryesisht kanë qenë të prekura familjet në vendbanime, lokalitetet që kanë jetuar në shtëpi të afërta, afër njëri tjetrit dhe që kanë pas komunikime të vazhdueshme. Përjashtuar Prishtinën, në shumicën e qyteteve kemi nga 3-4 lokalitete ose 3-4 familje me numër të madh të anëtarëve të cilët janë prekur, dhe tash sfundi edhe Ferizaj është bërë një qendër e rëndësishme pasi që atje rezultoi një punëtori kampit të Bonsilit dhe mbase dolën edhe shumë të tjerë që kishin pas kontakt me atë person i cili kishte ndruar jetë fatkeqësisht. Pra, tubimet e vogla familjare duket që kanë qenë mënyra kryesore për hapjes së infeksionit në vendin tonë në fazat e hershme dhe tani me kur merr hovë kjo përhapje pastaj është më vështirë të kontrollohet dhe të parandalohet, kështu që masat e ndërmarra normalisht janë të domosdoshme dhe qytetarët duhet të respektojnë këto masa. Ne si mjek kemi thënë vazhdimisht që pa marrë parasysh merren apo s'merren masat e tilla të restriksionit të kufizimit të lëvizjeve, qytetarët duhet të jenë të vetëdijshëm, duhet të jenë të ndërgjegjshëm dhe të shmangin vetë kontaktet, të shmangin vetë lëvizjet dhe sidomos të evitojnë në tërësi kontaktet me anëtarë të tjerë jashtë anëtarëve të familjes së tyre. Doktor, unë ju falenderoj shumë që na e sollët të qartë pasqyrën nga situata me Covid-in në Kosovë. Punë të mbarë sukses edhe juve. Punë të mbarë për ju dhe shëndet.